Aty është protest. Në protesta e ndëruar në protesta, vendos protesta, se çdo të bëhet. Mendoj që ka shumë rëndësi sot të fokusohemi tek mesazhet e kësaj proteste dhe nuk duhet parë kjo protest si akti i parë dhe i fundit. Kjo protest duhet të jetë dhe kam bindjen që do të jetë hapja një sjepari të gjatë beteje i cili do të kërkoj në të gjitha rastet për shkallëzim dhe vetëm për shkallëzim. Shpesher dëgjojmë nëpër studio, ky ka bërë këtë, ai ka bërë këtë, siç thash edhe unë tani, që ky ka vjedhur këtë, ky ka. Këto nuk janë gjëra që nuk dihen. Tani nuk është më çështja të denoncojmë apo thjesht të akuzojmë. Tani është çështja për veprim. Duhet të veprojmë si kom. A parashikohet ngritja e çadrës së qendrimit i rinis aty me orë të tëra? Unë e kam lexuar si element, nuk e di se sa vërtet është dua sigurt. Tani unë nuk mund të komentoj çdo fjalë që dëgohet nëpër rrjetet sociale. Thohen shumë gjëra nëpër rrjetet sociale. Ftillojeni ose sqarojeni ata që ndjekin. Po unë kam sqarojën se ato mund ta shkruani ju. E keni me identin tuaj. Po e di unë. Ato mund ta shkruaj Rama, po e di. Po të pyes unë që. Po jo, do të ketë çadër, do të ketë çadër, do të ketë çadër. Unë ju dash përgjigjen, dhe unë ju dash përgjigjen. Në protest vendos protesta.